Qeveria shumë shpejt do të prezantoj paketën fiskale që do t'i vinë ndihmë fasoneve në respektim të marrëveshjes së arritur në kuvend mes PS-s dhe LSI-s. Dhjetorin e kaluar, qeveria shqiptare ka gati paketën e re fiskale për biznesin fason që shumë shpejt do të votohet edhe në kuvend. Ka qenë kryeministri Edi Rama, i cili ndërsa u ndal në dy biznese fasone në qytetin e Krujës, konfirmoi se paketa integrale që do t'i vinë ndihmë këtij biznesi është tashmë gati. Ne po përgatisim një paketë të plot për industrinë fasone sepse duam të shfrytëzojmë edhe faktin që është një mënyrë investimi shumë e shpejt dhe punësimin e ka shumë të shpejt. Tani jemi në fazën finale që t'i kthejmë në një paketë të re masash për të mbështetur industrinë fasone dhe për të bërë të mundur që nga njëra anë bizneset ekzistuese të shtrihen e të zgjerohen dhe të mund të shkojnë drejt ciklit të mbyllur siç e keni ju nga ana tjetër dhe ata që janë të interesuar të vinë dhe të mos kenë pengesa burokratike. U shpreh kryeministri. Paketa e posaçme për biznesin fason ishte një kusht që socialistët u detyruan të plotësonin LSI-s vitin e kaluar, kur kjo forcë politike refuzoi që të votonte taksimin 15% të këtij biznesi. LSI era dakord të tërhiqej nga amendamenti që kërkonte që biznesi fason të vazhdonte të taksojë në masën 10%, duke i dhënë kohë qeverisë brenda pranverës që të hartonte një paketë të plot masash fiskale, e cila parashikon lehtësira fiskale, subvencione si dhe lehtësimin e procedurave administrative për këtë biznes. Kryeministri Rama ka zhvilluar disa vizita në biznese fasone, duke i njohur ata me masat që do të merren së shpejti për të ardhur në ndihmë. Kreu i qeverisë ka theksuar se shumë kompani të huaja janë të interesuara për të investuar në Shqipëri. Qeveria do të mbështesë industrinë fasone duke krijuar kushte që të mund të përballohen si përfaqet me qera, që të mund të përballohet rritja e fuqisë punëtore pa pasur barrën e sigurimeve për një periudhë të caktuar për çdo vend të ri pune, u shpreh kryeministri. Sipërmarrësit fason në kryeqytet kanë shprehur gatishmërinë për rritje të numrit të punësuarve. Biznesi fason është një ndër sektorët që gjeneron më shumë vende pune në Shqipëri. Zonjë zotrimi, më përëmër se keni ardhë në emisionin Ora Ekonomik, të radhë televizion Ora News me mua Besart Kadien, se gjithë do të prejtë nga ora 22 dhe në orën 22.50 minuta. Me tëftuar dhe sotëshëm, Kastriot Sulka, ekspertit qërësive të punësimit, më përëmër se keni ardhë, i zonjës minister gjithashtu i punëve sociale. Si dhe zotin Kosta Beraba, pedagog në Universitetin Europian të Tiranës, më përëmër farim dhejtë që pranuat ftesën të dy. Kemi tegu gjatë javës, kryeministrin Rama, që për i rjepë, si thua është një vëmëndje industrisë fason në Shqipërisë, një ndër ato industrit të cjetë do mundësoj punësim për më të matë për qytetarë shqiptarë. Ndërkoj, si pas kësaj, përfaqësuesit të kësaj industrie, numri të punësuarve në këtë industri, sot në Shqipëri janë afërsisht 100.000 qytetarë. Pa, përflasim për një industri mjaftë të rëndësishme. A e shihni si një ndër ato, si një si thua një sektor të ekonomisë që duhet t'jepet prioritet, apo është një nga ato industri që është vetë krijuar dhe mund të vetë menaxhohet dhe nuk ka nevojë për ndërmjetësimin në këtë kuptim të shtetit dhe për gjetjen punëtor, se kjo është më e rëndësishme dhe emisioni sot është punësimi. Faleminderit për ftesën. Ajo që është shumë e rëndësishme, mund do të preferoja që e vërtet është një nga industritë e cila si thua ka shumë nevojë për labor në kuptimin e kraut punës. Por investimi për kadrës për to, do më thënë përsa i përket nivellit të kualifikimit apo infrastrukturës të tyre teknologjike nuk është se kërkon në nivel të lartë. Ka një dilemë midis numrit të pretenduar dhe numrit të realizuar, i cili mund të jetë një vërtet, por ajo që është shumë e rëndësishme është duhet ndërtohet një skem, një mënyrë e nxitjes që të zbardhen punojësit për kadrës. Do më thënë mund të jetë vërtet që të jenë 100.000 të punësuar në atë sektor. Por problemi është që jo të gjithë këto situash të punësuar janë pjese formale e tregut të punës. Dhe ndoshta duhet gjetur e pjesa e parë e saj njërë një institucionalizim një i sistemit fiskal për këtë industri. Dhe dyta mundet të kalohet edhe në disa situash, si që mund tjetë edhe njëra nga versionet, tjetë edhe dhënje e koncesioneve për kace për ambientet ose subvencionimi për qirat për kace, ku na shkon mendja që të japim me 1 euro për të huajt, pse jo edhe për industrinë vendase. Ajo që ndoshta duhet parë është që ne kemi përqendruar ose si thua na është bërë në ritualin ton të folurit pjesa e industrisë fasonit
por po e njëjtës natyrë janë edhe industria e peshkimit ose e përpunimit të peshkut, më mirë themi, e cila është po ashtu një industri e cila kërkon shumë krah pune. Edhe nga ana tjetër është e mirë sepse i okupon njerëzit në punë, por është një industri e cila si thua nuk është se të kërkon investimin afatgjatë të saj. Domethënë sido që të vi puna të jetë gjithmonë i rrezikuar nga ndonjë vend i cili për arsye të caktuara gjeografike ose demografike mund të afrojë një krah të tillë. Pra, duhet se zbën që të investohet edhe në këtë sektor që dhe i të krijojë një skem më të gjerë, ose ajo që thuhet shpesh është një fason në rrjetin e mbyllur, pra, nuk i jepet vetëm një pjesë për të përpunuar dhe pastaj të kthehet përsëri mbrapsht dhe në atë proces të caktuar është një proces i thjeshtë dhe nuk kërkon ndonjë lloj investimi. Kjo skem më e gjerë e saj krijon edhe një hapësirë vetë për biznesmenët apo për supermarketet, për kadrës të investimit të tyre, por edhe për njerëzit të cilët duan të investojnë në këtë sektor, do të kërkojnë që të investojnë seriozisht në kuptimin që të fillojnë edhe të marrin edhe kualifikimet përkatëse. Do të ketë edhe e thotë na dalësh pak për sa i përket kualifikimeve të punëtorëve. Është një nga ato lloje industrisë që nuk kërkon apo ndonjë kualifikim ose arsimim të lartë dhe shpeshherë dhe shumica e tyre mbi 50% janë vetëm arsim 8 vjeçar, themi minimal dhe në këtë kuptim, në rastin e do donin të krijonin një shoqëri më konkurruese në 10 vjetë të ardhme. A është krah pune ajo që ne dëshirojmë ta mund të krijohet ndonjë lloj skeme trajnuese për këta që të bëhen akoma konkurruese të marrin lloj të tjera industrish? Faktikisht forca e punës në industrinë e fasonit është e pakualifikuar, është po ta krahasojmë me forcën e punës në sektorë të tjerë të prodhimit dhe të shërbimeve, është më e pakualifikuara, por kjo nuk do thotë se nuk është e aftë për të kryer ato procese pune që kërkon industria fasone. Dhe u do thoshe që vëmendja e qeverisë, por edhe sensibiliteti i publikut për mbështetjen e industrisë fasone, sepse ka një potencial interes publik për të çështje, është i justifikuar për arsye sepse pavarësisht nga treguesi shifrat e ndryshme që mund të ofrojnë fasonët për forca e punës në industrinë fasonore përbërë 10-15% të forcës punës të vendit. Dhe pas të punësuarve në bujqësi, janë grupi më i madh i të punësuarve. Kështu që vëmendja ndaj kësaj industrie është dhe punëtorëve të kësaj industrie është e merituar. Përveç kësaj, fasonët, industria fasone punëson të kryesisht femra, gra dhe vajza të reja, dhe ne kemi një nivel shumë të lartë të papunësisë femrore. Në industrinë fasone mund të punësohen vajzat e reja përgjithsisht të rinj, pra dhe ne kemi një tregus shumë të lartë të papunësisë rinore. Kështu që investimi në formë politikash dhe në formë incentivash në industrinë fasoneve është një investim që ndikon drejt për së drejti në rritjen e punësisë dhe në rritjen e papunësisë. Por sektori i fasoneve ka edhe mjaft probleme. Dhe një pjesë e problemeve nuk është varen vetëm nga vëmendja publike dhe nga vëmendja e qeverisë, por varen dhe nga formaliteti, siç përmendi zoti Sulka, i industrisë fasonore. Sepse disa studime thotë që është rreth 40% e të gjithë punonjësve janë të paregjistruar. Pra që do thotë praktikisht janë 60.000 që janë apo jo të deklaruar, 40.000 janë që punojnë të zesh. Dhe të jemi realist, në qëse janë 20.000 të papunësuar, të faktë të paregjistruar dhe punojnë në të zezë, zakonisht ata punojnë apo jo me pagë shumë të ulta, që është edhe ndoshta edhe minimale, të paga minimale apo jo. Faktikisht mund të kontrollojë që drejtë. Ne kemi dhe as që konkurenca e Shqipërisë, është pikërisht që punon në të zezë në këtë kuptim. Faktikisht formaliteti, informaliteti në industrinë e fasonit është shumë i lartë. Ju përmendët se 40% mund të jetë më i lartë, por problemi më i madh nuk është vetëm informaliteti, por është edhe informaliteti fshehur. Pra, jo vetëm puna e zezë, po edhe puna e gri, po ta quajmë. Sepse, faktikisht, industria fasonore pothuajse paguar me pagë minimale. Dhe ne kemi një problem shumë të madh me pagën minimale, sepse 70-75% të punësuarve në sektorin privat në Shqipëri paguar me pagë minimale. Gjithë që është e tregus, fare e papranueshëm dhe nuk e gjen asnjë vend. Asnjë jashtë, përveç kësaj, paguen me pagë minimale, por paga minimale është tash një pagë minimale ligjore. Për efekt kontributesh, sepse praktikisht punëtorët që punojnë në industri fasonore në dorë varin pak. Nuk është çudi që të rkthehen bashkë pjesën. Që të marrin pra edhe, edhe gjysmën e pagës minimale që deklarohet. Kështu që prandaj them që
investimi dhe vëmendja e qeverisë, por dhe sektori e prizjes së publikut dhe e shoqërisë ndaj kësaj industrie kërkon një ndjenjë më të lartë vetëpërgjegjësie dhe të supermarketëve të industrisë fasone që të përgjigjen kësaj, si thosh, dorë të zgjatur të qeverisë dhe të shoqërisë dhe me vullnetin për të reduktuar informalitetin në ekonominë fasore. Po, pyetja ime duhet të bëj një, domethënë një ndërhyrje, është pak a shumë i problemi, domethënë është në dy krahe. E para kërkohet një lloj subvencioni. Nuk ka rëndësi nëse ti e bën subvencionin duke i paguar firmës përkatëse apo duke i subvencionuar ambientet apo duke i dhënë një akses të caktuar në nivelin e fiskut, e pagesave të ndryshme të tatimeve apo të taksave të këtyre. Pra është njëra pjesë që do ndërhyrë shteti. Nga ana tjetër, vetë informaliteti i përkatës është përsëri një ndërhyrje që bën shteti, sepse i gjithë ky grup, 40 mund të jetë Në studin që pash ishte afërsisht 40, por ndoshta ndryshon. Mund të jetë edhe më shumë pjesa e tyre. Është përsëri një lloj kontributi që bëhet nga ana e shtetit se diku do të marrin ato pagesat për kaca, do e marrin pjesën se të gjitha që janë në informalitet, pra që punojnë në të zezë, natyrisht që shkojnë edhe paguhen pastaj edhe pranë zyrave të ndryshme të ndihmës ekonomike, marrin pagesat e ndryshme që i afrohet nga shteti. Pra janë në një skem tjetër. Pra vazhdohet të merret, domethënë, pra gjitha kjo bëhet sikur nuk e kuptojmë që gjithë skema vazhdon që të financohet nga këto taksa që dikush i paguon. Ajo që do të ishte më e mira është që neve vazhdojmë që ta konceptojmë këtë si një skem që po mirë i mbajmë në punë, kemi disa njerëz që kemi futur në punë, por nuk është investim që të çon gjatë. Domethënë je gjithmonë, si i thon, në fiet perit. Në fiet perit, po. E gjithë kjo industri është në fiet perit. Në momentin e caktuar që ku diun ndodhi që pati përplasjet e mëdha në Egjipt dhe në gjithë pjesën e Veriut. Kemi interes, ka interes për tregun shqiptar. U kthyen përsëri këtu. Por nëse dikush i afron një pagesë tjetër më të ulët, kalohet me kollajlëk të madh, domethënë. Është edhe afërsia e tregut me disa prej këtyre firmave, por mënyra se si është organizuar, unë mendoj që nuk duhet ta shikojmë vetëm ad hoc, duke e parë vetëm kur vjen këtu produkti. Ne duhet parë si një etër. Domethënë, nëse mundemi që nëpërmjet investimeve ta marrim atë më seriozisht duke e marë më shumë pjesë të këtij procesit, mos marrim vetëm një pjesë. Mundësisht të jetë që nga dizajnimi, gjë që kërkon goxha investime. Dhe këtë pjesë duhet marrë më me seriozitet për mendimin tim, sepse në të kundër do të fillojmë që të ngelemi në këto masa dhe kërcënimi përkatës i bizneseve është i tillë që unë iki në Maqedoni, largohem që këtu shkoj në një vend tjetër, sepse edhe investimet përkatëse të tyre nuk janë kaq të mëdha. Riski i madh për ekonominë shqiptare, këto duhet të thënë që është përqendrimi i madh në industri. Sose kanë një investim kapital të madh ata, mund ta kalojnë kudo. Po faktikisht të përfaqësues së dhomës fasonerisë në këtë emision janë shprehur që fitimi i kësaj industrie është arrit deri në 4 milion euro në vit, që vetveten 100 mijë punësuar dhe 4 milion euro nuk është asgjë fitim, apo një industri që i ka vlerë të shtuar atë që më thoni edhe ju. Jo, fitimet e kanë shumë të ulët, por edhe së vërtetës fitimi. Prandaj edhe shkohet tek ai nivel që po thotë me Kosta, domethënë që është më të ulët nga të gjitha industritë. Shkojnë edhe ka pasur raste të cilat janë shumë shpesh edhe të denoncuara, domethënë ku mbahet edhe pjesa e kontributeve që duhet t'japi punëdhënësi, mbahet prapë me rroka e punëmarrës. Pra, kostot e punëdhënësi janë shumë të ulëta dhe fitimi është shumë i ulët. Por në rregullimi i ekonomisë, pra formalizimi i ekonomisë dhe i tregut punë mund të japë efekte të menjëhershme nëse merret seriozisht, por dhe nëse industria fasone do të përgjigjet me të njëjtin vullnet. Në këtë pikë më korrigjon nëse kam gabim, por dhënat që kam parë, numri i inspektorëve të punës në Shqipëri është afërsisht 95 apo jo? Po, diçka më shumë, ndoshta në Bosnjë është 570. Dy shtete shumë afër në Ballkan gjithashtu, ata kanë 5 fishin ose 6 fishin e numrit të inspektorëve që është ndihmojnë më shumë për formalizimin apo gjetjes së shkelës apo jo. Ja kemi ne burime të njerëzore në këtë kuptim dhe të trajnuar mjaftueshëm që të adresojnë këto shqetësime. Shiko, sido që të vi puna, inspektori bën atë rolin e si thosh e kërbaçit, që në treg jemi dhe ne këtu. Po nuk patë një lloj fryme të caktuar e cila të mbizotrojë në treg dhe ky kërbaç të funksionojë vetëm për rastet. Dhe në qofë se gjithë fryma e tyre është e tillë, do më thënë që a i nuk arrinë do të që ta përbalosh. Pa më vërsisht, do më thënë që numëri është vërtet në të dhe ndoshta në pjesën tjetër të emisionit të ndalojmë, se nuk është i njëti problem është edhe në shërbimet e punësimit, po jemi në numër të punojse të cilët afrojnë shërbimet e punësimit. Por ajo që është shumë rëndësishme është që duhet ndëtuar një skem e cila për hirë së vërtetës edhe kur u ullë
si thua është ajo taksa e punës që quhet, që ul me 30% dhe automatikisht prezumohet se do të jepë një impakt. Pra ty të bie ky nivel, nuk e pse të merresh më me atë personin i cili të vjen te dera për të të marrë atë bakshishin tënd, ku ka ulur në një masë të tillë të konsiderueshme, përsëri këto lloj bizneseve nuk arrinin dot që ta përçonin dot, sepse siç e tham, marzhi tyre për mënyrën se si janë të ndërtuara në Shqipëri është një marzh kaq i ulët i fitimit, sepse përbën një pjesë shumë të ngushtë të gjithë zinxhirit të punimeve të tyre dhe përjedhoi pastaj ato janë të detyruar që të punojnë në të zezë, edhe si biznes punojnë në të zezë, jo vetëm si punëmarrës. Është vërtet, nëse shohim eficiencën e institucioneve të tregut të punës, rezulton që inspektimi në punë për shkak të inspektoriatit të punës është institucioni më i dobët. Se dhe vetë inspektoriati i punës ka qenë tradicionalisht institucioni më i dobët në sistemin e tregut. Dhe kjo reflekton mentalitetin e shoqërisë, që respektimi i kushteve të punës nuk është i barabartë me gjetjen e një pune. Pra ne shikojmë, mbivlerësojmë faktin që punëtorët të gjenë një punë, dhe pavarësisht të kushteve mizerable në cilat mund të jetë kjo punë, të pambrojtur, pambrojtur nga shëndetësore, të pambrojtur nga sigurimet e tjetër. E dyta, kjo reflekton varfërinë, dhe mentalitetin e punëtorëve të cilët janë detyruar të gjejnë një punë, por kjo reflekton pasaj dhe përgjithsisht mënyrën e të menaxhuarit të tregut të punës. Zotë Barabë, zotë Sulka, ndjekim një material përgatitur për sa i përket zyrave të reja të punës që janë hapur kohët e fundit në Tiranë, në Durrës dhe në Kavaj, dhe më pas diskutojmë me të ftuarit çfarë fakti do të ketë kjo për promovimin e punësimit të qytetarëve shqiptarë dhe nëse ka, si thua, problematikat atje që mund të adresohen më përpara. Kryeministri Edi Rama ka ndërmarrë një nismë për hapjen e zyrave të reja të punës brenda pak kohësh. Siparin e këtij procesi e hapi Tirana duke vazhduar pastaj edhe me qytete të tjera në të gjithë vendin. Kryeministri Rama e ka vlerësuar këtë iniciativë si një hap përpara për të vënë në zbatim projektin e qeverisë për punësim. Është hallka e parë e një zinxhiri shërbimesh për punë kërkuesit që do të shtrihet edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, u shpreh kryeministri. Sipas tij, pas shumë vitesh korrupsion dhe vulgaritet tallës me qytetarët që u gjenerua prej të ashtu quajturave zyra të punës, tashmë po çelët një faqe e re marrëdhënieve të shtetit me qytetarët në kërkim të një pune. Sipas kreut të mazhorancës, hapja e zyrës së punës është dallë ndyshja e parë që lajmëron një stin tjetër në marrëdhënien e qytetarit me punë kërkuesin, si dhe shënon hapjen e një faqeje të re në raport me punë kërkimin. Modeli ynë i zhvillimit ekonomik do të rrisë punësimin, u shpreh Rama. Por nga ana tjetër, kjo nisme e qeverisë është caktuar si qesharake. Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar pasardhësinë e tij se po shet para opinionit publik si sukseset të tij trashëgiminë e lënë nga qeveria demokratike. Konkretisht, Berisha i është referuar inaugurimit të zyrës së punës nga kryeministri Rama, ku kujton se kjo zyre paisur me teknologjinë më të lartë është inauguruar prej tij në 30 qershor të 2008-s me një financim të qeverisë suedeze. Ndërkaq, po me një investim tjetër të qeverisë suedeze, në shkurt të vitit 2013 është inauguruar edhe portali e punësim, që lidhej me të gjitha zyrat në qarqe. Ndalesa tjetër e kreut të qeverisë për hapjen e zyrave të punës kanë qenë në Durrësi dhe më pas Kavaja. Rama mëtej ka premtuar hapjen e zyrave të punës në të gjitha qytetet e Shqipërisë, me qëllimin që nga secila prej tyre të dalin përditë njerëz që hynë të papunë dhe dalin me një mundësi të re për punë. Rama ka premtuar se do të triumfohet jo duke e kthyer shtetin në punëdhënësin më të madh, por duke e vendosur qeverinë në dispozicion të punëdhënësve dhe punëkërkuesve, si dhe duke arritur të krijohet përmes këtyre piktakimeve dhe përmes politikave shumë të qarta të stimulimit të investimeve që sjellin punësim. Pasi çdo shëndet nga materialit, do diskutojmë për sa i përket zyrave të punësimit me zotin Kastriot Sulka, ekspert i çertjeve të punësimit, se dhe zotin Kosta Baraba, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, pra pam një strategji të qartë të qeverisë re, themi, si për të përmirësuar dhe pam i tregojmë mjaft qartë që zyrat e punës janë më cilësore se ç'kishin që më parë.
Në këtë të kuptim, a është një strategji e dur, a hyn të këtë strategjin vetë vete për të rritur punësimin dhe qëfar efekte shka dhe qëfar nuk po diskutohet se të ashtë në këtë këndërshtrim? Shiko, e para njërë duhet kuptuar një që në këtë rast nuk kemi në irisi. Në janë zyrat të cilët ishin në një vënd, po i vendos në një vënd tjetër, është një loj qefi për të kaluar të një që të merim me zyrat. E kemi parë që në kahershëm që në fillim që po të ndryshu është zyrat, këj popull me sa duket mund të haj faktin që ka ndryshu diçka. Faktë janë si barcaletat e dikushme që këndroshin drejtorët në ronin atë perden atjet, e ka si që e parë që bësh. Në thelbë nuk e ndryshuar që. Në qofë se dikush më ka thënë, gjatë gjithë sa i kohë, që farë në ndryshuat e ka e zyra, do të kishim tjetër panoramë. Po marim konkretisht të Tiranës. Zyra e punës që është hapur, është një zyra vetëm e pritjes, ku janë disa recepcionistë, të cilët presin njerës, të cilët janë në qendër të Tiranës. I gjithë truri i punës vazhdojnë të bëhet por në të njëtën godin ku ka qenë të bëhet, që ka qenë edhe më përpara. Ndryshim, thelpsori i këti sistemi ka ndodhur atëherë kur kemi bërë kalimin nga dosjet në sistem elektronik. Në më thënë, gjitha qëfar ka sot shërbimi punësimi dhe është kaluar në një nivel të dytë, është kur u kaluar me këtë skem. Pra, gjithë shka sot nuk e kemi më me dosje. Kur shdoj pa punë, kishte një dosje, nëzirë është dosje, kontrolohesh ku jemi me situatën tënde. Të shmë e kemi online. Dhe këtë gjë, nuk, si kur të përmisohesh dhe kjo, mirë do t'ishte. Por nuk është e kemi ndërhyrë në këtë. E vetëm e gjë që po themi është që atjet e kjoshja, kur ishte e zyret, cilë përhirë së vërtetës aty ka qenë. Aha. Ka, është blerë ambjendet për kace, janë blerë për përsëri, dhe më thënë që nga vitet 2000, shumë më përpara. Por nuk është se e përbën ajo. Natyrisht që do të ishte mirë që çdo lloj shërbimi të jepet sa më afër qytetarit dhe të jetë mundësisht bile të ndërtosh disa zyra. Në gjithë Tiranën, thjesht. Në gjithë Tiranën të ketë sa më afër. Sigurisht që kjo do të ishte më e mirë. Por nuk është se e bën kjo atë. Nëse ti nuk e arrin, do të ti ofrosh në një vend pune, kudo që ta kesh. Po kjo vetë është kapë revolucion ndërmjetësimin vetveten apo e kam gabim? Edhe një? Këto janë zyra ndërmjetësimi, që thjesht japin informacionin qytetarit që kanë pritja e parë. Është pritja e parë kur ai vjen dhe regjistrohet si i tillë, pyet ka s'ka vende pune dhe gjithë përpunimi për kazet vazhdon të bëhet po atje ku ka qenë, sepse është gjithë është një skem që është online. Është në e informatizuar si skem. Dhe nuk është se ti duke e vendosur këtu i shtove një diçka. Nëse ti ke po prap në ulën e papunëve, të njëjtë me ata të mëparshmit, ose vendet vakante ti i ke po prap. Nuk besoj unë që një biznes i caktuar, tani që ti e vendose nga 100 metra larg qendrës, 500 metra larg, kjo i bëri diferencën me atë biznesin për gatës. Nuk është kjo, ndryshimi për gatës. Ajo që duhet bërë, është thelpsor, në qofë se do të kishe filluar të kaloje, është e vërtet që neve kemi shërbimet e punësimit, nën punësit e shërbimeve të punësimit, nën numrin e atyri që duhet të funksionojë. Në Europë është me 150, një punojës ka 150 pa punë. Por si pas standarteve të ILO-s, është me 100, i cili nuk arrit, për hirtë zvërtetës nuk arrit në asnjë vend. Se është kostët lartë, themi. Sepse natyrisht që ka kostët e lartë. Po këtu ne e kemi në nivelit me 700. Më thënë, ka që është sot një punojës i shërbimeve të punësimit, për balon, rrëth 700 veta. Por nuk është ka që letë të rrisë shumë. Absolutisht, jam shumë të akortu. Por në qësë do të ishte bërë një ndryshim, do të konsiston të pikërish në këtë që. Në që të shtosh një numër. I kuptoj. Tani, nuk mund të... Dhe nuk është se përshumë vendoset i pot njëtit numër që kisha ty, ke pot njëtet edhe i ke vendosur në qendër. Pot njëtet... Ka i bëthojnë të ndryshon infrastruktura fizike, po ja asgjë të shërbimit. Dako, nuk është kjo pikë, kryeministri shpreh që janë krijuar ose janë gjetur, janë punësuar 1050 qytetar në 3 javë të fundit, thosh ose që ka filluar zyrat e reja. Mendoni se është për shkak të këtij? Është edhe për shkak të këtij. Tani të mos e minimizojmë, unë nuk them që zyrat e reja të punës janë gjithçka dhe vendet e punës do të krijohen nga këto zyra. Nuk është se do të bëjnë një përmbysje thjesht vetëm këto zyra në sistemin e tregut të punës, po? Por që nuk janë pa ndikim. Sepse ne, si që rezulton nga të gjitha anketat e statit, imazhi i shërbimeve publike të punësimit është shumë i dobët. Dhe edhe nga anketa e fundit e statit, rezulton që rreth 90% e atyre që kërkojnë punë nuk shkojnë në zyrën e punës. Nuk shkojnë në zyrën e punës për shkak të mungesës informacionit,
për shkak të mungesës së besueshmërisë, për shkak të lidhjeve të tjera, pra për shkak të portaleve private. Por dhe për shkak të ndryshme, jo, më shumë kontakteve, nuk shkojnë direkte. Më shumë nuk shkojnë për shkak të besueshmërisë së ulët, sesa për shkak të portaleve. Nuk është se në Shqipëri ka shumë portale private dhe ka shërbime private punësimi. Dhe mungesa e konkurrencës në shërbime publike dhe private është ky problem në tregun e punës. Kështu që investimi që është bërë për të ndryshuar imazhin e zyrave të punës, nuk është një investim pa eficient, pa eficient dhe që nuk do t'i japi edhe ka dhënë dhe produkte. Sepse imazhi, pra, po ndryshon imazhin dhe jo vetëm kaq, por ka krijuar dhe një sensibilitet publik për nevojën e shërbimeve të punësimit, pra që të shërbejnë të punësore, ka krijuar një sensibilitet dhe ndarat e punëve, sepse ka tërhequr si për marsit, pra në bashkëpunimin me shërbimin e punësimit, dhe ka sensibilizuar dhe supermarketi për nevojën e hapjes së vendeve të punës. Dhe fakti që ne janë hapur për në harkun kohor të hapjes së tre zyrave të punës. Unë nuk them se vendet e punës u krijuan nga këto zyra, por që rritja e sensibilitetit, rritja e përgjegjësisë së supermarketëve ka prodhuar edhe 1000 ca vende pune të reja. Dhe po të kemi parasysh që ky është hapi më i vogël që është bërë në drejtim të krijimit të një klime favorizuese dhe mbështetëse për supermarketin private, sepse qeveria ka marrë një nisip tjetër që është parashikuar në buxhet, pagesa e borxheve. Dhe unë mendoj që hapja, si thua, e shpejt ose mos themi e vrrullshme e këtyre vendeve të punës, pra nga supermarketja muajin e fundit, çfarë tregon? Kjo tregon që supermarketja po ndërgjegjësohet që klima ose incentivat ose plotësimi i detyrimeve nga qeveria, pra kërkon një përgjigje, kërkon një korrektes. Dhe unë mendoj që ritmet e hapjes së vendeve të punës, kur të filloj pagesa, shlyerja e detyrimeve që qeveria i ka supermarketëve, mund të... Po qëndroj, dakor, e kuptoj. Ajo është për të parë dhe duhet parë sepse dhe Shqipëria ka patur për një kohë gjatë rritje ekonomike të lartë, 6%, ndërkohë që shifrat zyrtare për sa i përket papunësisë mbeteshin kokfort dhe mbeteshin në të njëjtat nivele. Pra, jo detyrimisht për këtë apo jo, çfarë kemi parë? Unë them që në vend të punës. Dhe përse? Pse? Sepse supermarketi, se qëllimi kryesor i supermarketëve ishte, siç është kudo, maksimizimi i fitimit, por që duke mos pasur një sensibilitet publik, politik, i kuptoj. Dhe shoqëror për nevojën e hapjes së vendeve të punës, pra zoti Baraba ka pasur një ndikim në model. Zoti Baraba do diskutojmë pjesën e dytë faktikisht për sa i përket strategjisë është bërë publike nga ministri i punës zoti Veliaj, ku përmendi strategjia për 6 vitet e ardhshme, 2014-2020. Zoti Enzo Tripa ndiqni emisionin Ora Ekonomi me të ftuar zotin Kasiro Sulka, ekspert i çështjeve të punësimit, dhe zoti Kosta Baraba, pedagog në Universitetin Evropian Tiranës, ku do diskutojmë në pjesën e dytë pikërisht për strategjinë e punësimit në 6 vitet e ardhshme dhe çfarë, si thua, çfarë konfigurimi do marrë tregu i punës në Shqipëri në këtë periudhë kohe. Ndjekim reklamë dhe kthehemi sërish në studio. Të jemi këthyre në pjesën e dytë të emisionit Ora Ekonomi me të ftuarit zotin Sulka, ekspert i çështjeve të punësimit, dhe zotin Bajraba, pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Dhe pra, si që lançuam pjesën e parë për sa i përket apo jo të strategjisë së punësimit 2014-2020. Ju jeni në DNI, keni lexuar dhe dini më detaj apo jo? Ba, në fakt e kam parë, domethënë atë pjesën është një mesazh shof, domethënë nuk është se jam në DNI të konkludimit të kësaj strategjie, por është një përpjekje që ka nisur me stafin përkatës dhe me asistentën e ekspertëve të organizatës ndërkombëtare të punës, për të hartuar sepse ishte era e parë që ne ndërtonim një strategji të, domethënë, si thua, aktivitete që parashikon një periudhë 8-vjeçare, ka qenë në fillimin e vet. Për të parë tani është përmbush vetëm vitet 2014-2020, çka ka ulur kohën. Dhe, domethënë, ajo që bie në sy, domethënë, kishim kohë që strategjitë ndërtoheshin dhe bashkangjiteshin me plane veprimi. Çka nuk kupton që çdo lloj aktiviteti që ti thua, ka ca milestones, ka ca piketa me cilët je mat her pas herë dhe mund ta korrigjosh, se në fund fundit studimi është një strategji është dhe mund të korrigjohet nëse në vitin e parë ti nuk e ke arritur ato piketa, mund të ulësh stekën për katës të atyre synimeve që ti ke pasur. Kjo strategji që ne kemi përpara, do të thonë më rezulton që nuk e ka këtë të bashkangjitur. Dhe nuk është kjo ajo që është më kryesorja. Për mendimin tim ajo që është shumë e rëndësishme është fakti që tu thuhet që për të realizuar këtë
këtë strategji, janë parashikuar rreth 150 milion euro, nga cilat të mund të mbulojnë, buxheti i shtetit mund të mbuloj 5 deri në 10% të vlerës së të përllogaritur për këtë strategji. Çka nuk kupton, domethënë që ne kemi bërë një dokument i cili shpreh dëshirat tona, sepse ne pare vetëm 5 deri në 10%, e cili është një diapazon shumë i madh, duket sepse duke qenë se kesh mbuluar shumë pak, mund ta thuash 5 deri në 10%, por po ta kapësh në vetvete 5 deri në 10%, luan me 50% diferencë. Po. Nuk është se luan me pak o gjë, domethënë, nuk është se për shembull po thua 9 deri në 10%. Po thua 5 deri në 10%. Pra sikur ta kapësh i bie domethënë nga 15% nga 15 milion, nga 7 deri në 15 milion i bie, që do parashikoj të mbulohet nga buxheti i ministrisë. Pjesa tjetër pastaj nuk thuhet asaj nga ato gjendet, po partnerët tan unë nuk kam parë ndonjëherë që aktivitetet për punësimin ti parashikojnë si të tilla, domethënë ku të jenë deri në 90-95% të tyre. Kjo është ajo që shikon si të rëndom. Publikun, është një kosto, është një strategji e cila pretendohet të ketë një kosto 110 milion euro. 150 milion euro në 6 vitet e ardhshme. Po. Dhe ju po thoni që commitment ose ajo çfarë shteti është i gatshëm të japë është deri në 10%. Domethënë shprehje që është përdorur në këtë dokument është burimet e caktuara për Ministrinë e Mirëqenies Sociale dhe të Rinisë nga buxheti i shtetit për politikat e AFP-s të arsimit dhe të formimit profesional të punësimit mund të mbulojnë rreth 5 deri në 10% të vlerës së përllogaritur për këtë strategji. Pra i bie domethënë që nga 7 deri në 15 milion mund të mbulohen nga shteti. Nga buxheti. Gjithë pjesa tjetër edhe mundet më. A do notarë dërgoj? Nuk e kemi, domethënë pjesën e kësaj. Nuk janë thjesht burimet për hapjen e vendet punës, ha? Jo, për strategjinë, për gjithë detyrat që strategjia ka. Strategjia thotë të përcaktuar fokusin se ku. Jo, shikoj. Ajo thotë, kosto e përgjithshme për llogaritur për zbatimin e kësaj strategjie dhe planit veprimit është rreth 150 milion, nga të cilat nga buxheti do të kemi vetëm 5 deri në 10%. Po pra, sepse pjesët e tërë investohet nga sipërmarrja private. Dhe sipërmarrja private, kjo të regon, që sipërmarrja private, ajo pastaj do tjene është pranishme, jo vetëm... Ajo është të themi. Në hapin prandaj dhe temi dhe... Jo, një sekund ta marroj njërë të pjesën e kësa. Prandaj më duke të më thënë që është një dokument dëshirash. Vullnet është mira, ne kemi qef që ta bëjmë të gjë, mirë do të ishte që të bënte, të realizojmë të gjë, por neve pare kemi vetëm kash. Pjesën tjetë, pastaj do fillojmë të flasim me disa nga partnerët tanë, por ta shofim, po që se i gjejmë, po që se si gjejmë. Dhe ajo që i mungon për sëri, do më thënë, është ky plan i veprimit, sepse do të ishte më konkrete në që se neve do të fillojmë të flisim në këtë vit, neve do të realizojmë këtë gjë, kaq do të realizohet nga ky, kaq do të jenë institucione ndërkombëtare, kaq do të jenë biznesi privat, kaq do të jetë, ku diun, institucione të tjera, donatorët, BE-ja, dhe se tash, kjo gjë i mungon. Dhe ka dhe një, pasaj një shtesë, e cila nuk është e zakonshme për strategji të tilla, ku është një dokument i cili thotë se si do të llogariten të papunët. Është një metodologji e cila është e pastër metodologji që i takon një stati, domethënë që është bashkangjitur kësaj dhe kjo nuk arrihet dot që të kuptohet ç'lidhje ka. Është një metodologji. Gjithsesi apo jo, instati është ajo që mat institucionin që mat apo jo nivelin e papunësisë. Dakor, por domethënë kanë është... ato kanë dokumentet e tyre, nuk kam arsye pse të ishte i bashkangjitur në këtë, por kjo është një çështje vetëm metodologjike. Ajo që thonë ju që thotë zoti Bajraba është që arsimi profesional do arrihet në bashkëpunitet me privatën dhe me publik, ndërkohë që private dhe apo më rëndësishme. Po tani që ta kuptojmë qartë çfarë është strategjia. E para njëherë, ajo që tha zoti Sulka për planin e veprimit, nuk e di çfarë dokumenti referohesh, sepse plani ky është dokumenti. Në një dokument që ka vënë plani i veprimit, ti jesh bashkangjitur. Ky është i marrë tashti nga ministria. Kjo strategji po flasun është i downloaduar. Unë di që është një plan veprimi. Si di, unë po flas që është ja kam. Kosta, ky është dokumenti që unë kam downloaduar tani. Plani i mund mos jetë në online. Aha. Tani, plani i veprimit, strategjisë është një dokument i shkruar që edhe është prezantuar. U prezantua edhe publikisht para... Strategjia është prezantuar. Jo, është jo plani i veprimit. Edhe plani është një dokument i shkruar, pra plani i veprimit është bashkangjitur strategjisë. Janë tre dokumente, sa për dieni. E para njërë është strategjia, e dyta është plani i veprimit. Ma tregoni, ma tregoni, përqesa unë nuk e kam... Është, po qesa është institucionet. Dhe treta është një shtojtë që është bërë mbi metodologjinë e re të llogaritjes papunësisë. Pra kjo është për korrektes, pra mos
Morëm një gjë që ekziston. Strategjia, unë po ju them, ky është dokumenti që unë kam downloaduar. Nëse ta dërgoj unë për 2 minuta në email. Mirë, mirë, kështu. Morëm emisionin. Jo, ta dërgoj, ta dërgoj në proces. Dakor, dakor. Që është plani veprimit? Dakor. Ashtu. Tani, e para, plani i veprimit dhe dokumentat anekse të strategjisë janë. E dyta, duhet të kuptojmë që strategjia është akoma një dokument në përpunim. Jo, por kjo është i përfunduar tash. Jo, nuk është e përfunduar. Është libër më. Është një libër që është publikuar për të tërhequr interesimin e publikut, dukur interesit dhe po është një libër, pra është libër, po është libër dokument që mirëpret sugjerimet, bile mund të presi dhe sugjerimet e këtij emisioni të tuaj. Më mirë, mirë, po pra, mirëpret vëmendjen e publikut. Interesimin e publikut dhe vërejtja e publikut dhe gjithsesi për arsye që thoni që ka psi për të korrigjuar. Po, jo kam mos po plani i veprimit është hartuar. Tjetër, duhet të dallojmë që të jemi korrekt. Kjo është faqja e parë e librit. E nxjerrim dhe në kamerë në media. Nëse ka në një dhe thuhet, jo draft strategjia siç po flasim, është strategjia kombëtare për punësim dhe aftësi. Po. Kaq, nuk thotë që është një draft, hajde ta diskutojmë. Do ta dërgoj në email. Po tash. Ky është plani mos pa kamerë ka. I thonë që është un them që ky është versioni i përfunduar. Ka tre dokumente, ka tre dokumente strategjia. Zoti Baraba, të dy jeni ekspert të fushës. Zoti faljetin për sharin dhe për publikun ndoshta. Zoti Sulka është ka qenë gjithashtu zëvendësministër i atij institucioni, pra në këtë kuptim i adresohet websajtit zyrtar për të parë informacion dhe ju ndërkohë keni informacion tjetër që padyshim që është paraqitur i vlefshëm, por ndërkohë ideja që të bëhet transparent dhe të merret vesh dhe ndërkohë ato që dini pak të mund ta ndalni me publikun. Pra, digje dhe plani i veprimit parashikon të gjitha veprimet, pra të gjitha iniciativat, programet që ka parashikon sa ta Richmejan, ato që keni parë. Dhe shërbimi kombëtar i punësimit në funksion të strategjisë. Sa ta Richmejan, ato që keni parë ju në këtë hartë. Ja plotësisht arritshme, por dhe ajo që unë dua të analizoj është ne duhet të dallojmë reformën e tregut të punës nga strategjia. Strategjia është vetëm një dokument politikash. Reforma është shumë e gjerë. Okej, okay, tek reforma atëre. Tani, ndërsa për sa i përket kostos, kostoja që përmendet është kosta e zbatimit të strategjisë. Nuk është kosto e hapjes së vendeve të punës. Dhe strategjia parashikon modernizimin e shërbimeve, krye shërbimeve të reja, zgjerimin e shërbimeve, zgjerimin e sistemit profesional. Dhe unë doj që strategjia përgjithsisht i është përgjigjur nevojave që ka vendi për të nxitur punësimin, sepse adreson urit veçantë papunësinë e lartë të rinore, adreson urit veçantë papunësinë e lartë të grave dhe vajzave, dhe adreson në mënyrë shumë specifike dhe ndosha në mënyrë më të gjerë që është bërë deri tani, nevojën e modernizimit të sistemit të arsimit dhe formimit profesional, dhe burimet e financimit që parashikohen. Kjo është çngjitja e shëndetit. Edhe në planin e veprimit, por edhe në faturën e zbatimit strategjisë, janë burimet më të shumta do të alokohen, do të mobilizohen në mbështetje të sistemit të arsimit dhe të formimit profesional. Dhe këtu kuptohet që përveç këtyre reformave janë bërë disa reforma strukturore. Zoti Barab, edhe një herë, zoti Sulka thotë që në strategji thuhet shprehimisht që 150 milionerë do të jetë kostoja e zbatimit apo jo. Dhe vetëm 10% janë financim publik. Pjesa tjetër si do jetë? Pjesa tjetër do të jetë financim nga sipërmarrja private, do të jetë financim nga projekte të ndryshme që ndiqë Bashkimi Evropian, Komisioni Bashkimit Evropian, projekte e organizatë bashkëpunim me donator ndërkombëtar, ju e donator ndërkombëtar, qeveri tuaja kanë financuar dhe ndiqë qeveria ka të dakord që partnerë ndërkombëtar do të financojnë zbatimin e strategjisë së punësimit aftësive. E cila është? Nuk e kuptoj. Nuk e shikoj se është vulnerabiliteti i strategjisë, fakti që qeveria, që financimet publike janë më të pakta në krahasim me financimet e tjera. Madje ne nga kjo kemi vuajtur që çdo gjë i kërkoi pra të financojë nga qeveria në një kohë që pra, e shihni si diçka pozitive dhe ju kuptoj. Hartimi të politikës së drejtë. Ai sa që përmend pak më parë, për sa i përket reformës së tregut të punës dhe jo strategjive, çfarë nuk kuptoni? Po reforma e tregut të punës në vizionin tim mendoj që reforma e tregut të punës duhet të presupozojë unë e përfituroj në tre linja. E para, riprogramimi i prioriteteve të zhvillimit ekonomik të vendit. Folëm ne për fasonin. Si do të mbështetet industria fasone? Dhe mbështetja e industrisë fasone do të shpirë në prodhimin e në hapin e kaqëve dhe vepune. Tjetër, ose marrë për shembull mbështetjen e zhvillimit buqësisë,
sekretari bujqësor, e cila ka të punësuar aktualisht 54%, fola për faksionin ka 10-15%, bujqësia ka 54%. Po, e thatë, po, kujqësia është më rëndësishme. Pra, riprogrami... I sektorëve? Pra, reforma e tregut të punës dhe vizioni për rritjen e punësimit në Shqipëri duhet të presupozojë në radhë parë, shina e parë do të jetë riprogramimi i prioriteteve të zhvillimit ekonomik, duke sinuar zhvillimin me përparësi të sektorëve që prodhojnë vende pune për një kohë më të shpejt me për një periudhë sa më të gjatë dhe me kosto sa më të ulët. Dhe i përgjigjet kjo strategji kësaj apo jo? Shikoj, që të ndajmë vetëm një moment vetëm. E para një që nga njëra anë neve po kërkojmë që vetë këto që presupozohet që duhet hapin vende punës, biznesit, duhen ndihmuar nga shteti. Dhe nga ana tjetër neve po i kërkojmë që këto tash të na ndihmojnë për të realizuar detyrat që ka strategjia, e cila ka një që nuk shkon. Jo, nuk është ndim kjo. Ndim është jo, ti kthesh borxhin, nuk është ndim. Po ti shit, a fole ti? Po them një gjë tjetër. Ta them unë. Ta them unë atë tjetër. E para, e dyta, nëse do ti mbahemi, nuk po merrem me faktin që ç'përbën 1000 veta të punësuar, nëse po ta shikojmë 1000 veta të punësuar në 4 vjet, pastaj bie që një 15000 veta do bëjmë gjithë gjithëve, po. Nuk po i hym kësaj. Jo, ajo që nuk është në progresion aritmetik. Shtitë, ma lështë të maroja, po, dhe i thoshtë atit mjetë, dhe t'ikëm. Ajo që është e rëndësishme prapë, është njërë që, në që fëse por nisim që të bëjmë një sap të thjesht prapë, ne dalim të ka shifra e premtimit për të hapur 350.000 vënd në pune, të cilët në minimumin e tyre, si kukëshu, nga këta të thjeshtit t'i bëjmë, në duhe një 4 miliard euro për të realizuar të gjë. E cilë prapë dhe ajo nuk për na delë gjikuni. Ne jemi akoma, vazhdojmë që do marim ca pare borç, për të shlyer një borx, sepse ai borxhi që ka qenë më përpara ishte i keq, kurse ky borxhi që po marrim tani neve nuk është i keq për të larë një borx të keq. Do të thonë që jemi në një situatë e cila nuk na thot asnjë gjë. Dhe nuk ka ndonjë çudi edhe në këtë pikë. Ajo që më shqetëson është fakti që si do ta bëjmë kur nuk ta shoh të prekshme të paktën për një vit. Dhe unë nuk po them që ti se vendose një synim të caktuar në fund të vitit, do realizoje kaq punësime, kaq shërbime ndërmjetësimi. Dhe nuk i realizove ato. Shka kale mund të regullosh, vitin pa. Tjetër të mungoj një gjë që nuk e kishe menduar. Por kjo gjë duhet parashikuar. Duhet parashikuar që t'jemi konkret. Dhe është gjë e më rëndësishme. Sepse pjesa tjetër pastaj, që gjithë kemi thënëve që do të ishte mirë që të mos e kemi këtë pabarazinë në pagesa midis burrave dhe grave, që gratë janë më të diskriminuara. Ka vite, po, nuk është se e themi vetëm ne. Mjafton që të dish gjysmë italisht dhe dëgjon që e kanë italianët të njëjtin problem, e kanë amerikanët, gjithandaj është kjo. Prandaj them që ky është një dokument ku un kam ca dëshira të mira. Sigurisht të gjithë kanë ato dëshirën që ta kemi më të mirë sistemin e formimit profesional. Dëshira e mirë për gjithë politikat e mira, po të kuptim. Nuk e ke një detyrë, nuk ke një sipërmarrje nga institucionet përkatëse, kemi një shtyrje, a thua se kemi shumë të gjatë. Mandati 4 vjeçar është. Shtyr, pikërisht kjo gjë, domethënë e arsimit profesional që duhet kishte kaluar nga Ministria e Arsimit, është shtyr për një vit. Pra ka ngelur që ta realizosh atë gjë që ti ke premtuar, 3 vjet nga 4, pra 25% e gjithë kohës tënde, është larguar. Nuk e kemë në dispozicion për të realizuar një detyrë tënde. Pra unë nuk e hy që e kishe gabim apo jo. Është një bisedë tjetër që mund ta ndajmë herë tjetër. Por ajo që është e rëndësishme është që nuk i kemi hapa të marra. Nuk është se ka ndonjë hap të rëndësishëm që neve ta shikojmë. Unë nuk kam ndonjë gjë kundër edhe ndërtimit të zyrave të mira. Komoditet është. Problemi është çfarë afro. Dhe ajo që mund të ndodhi është bumerangu, sepse pritshmëria, duke qenë se ti ke një pritshmëri sepse u hap një zyrë re, perceptimi i nivelit mund të atyre që janë vërtet papunësh, janë një nivel i ulët sepse nuk shkojnë zakonisht të regjistrohen ata me arsim të lartë, po janë me arsime minimale, kulturën e kanë minimale, pritshmërinë e kanë të lartë, sepse u hap një gjëre, ndërkohë vetë përballet po me të njëjtën ofertë që e kishte edhe më parë. Dhe do të ulet përsëri. Dhe do të kalojmë përsëri që ai shërbim është po i njëjti, sepse janë po ata njerëz, bile janë hequr sa nga puna dhe janë futur sa njerëz të tjerë të cilët nuk e kanë pasur kualifikimin për katë, sa të kualifikohen edhe këta për pjesën që duhet bëjnë. Edhe ky është një nga problemet e tjera, po është një problem i cili ndalon më vete. Këtë gjë do doja që ta kisha që të shikonin dhe ta preknin që të rikthehemi reformës së tregut. E para pra, siç përmenda, është riprogramimi i prioriteteve të modelit. E dyta janë manovra që duhet bënë brenda sistemit të tregut të punës. Dhe me manovra unë nënkuptoj politikat, rishikimin e politikave të pagave, sidomos në qëndrimin e pagës minimale, dhe përdorimi e fleksibiliteti i pagës minimale në funksion të hapjes së vendeve të punës, siç po bëhet me industrinë e fasonëve,
Pra në bazë të kërkesës. Pra që ta themi më qartë, këtë që po thot Kosta është ta ulim edhe i çikat të pagesës. Jo, ta ulim, mund ta bëjmë. Atyre njerëzit që kanë 200.000 lekë, 220 në fundit, ata nuk e kanë 200 edhe 190. Më mirë ta ulim, ta bëjmë 190. Që neve tregun ta bëjmë më të rëndësishëm. Më mirë ta bëjmë 190 dhe ata ta marrin. Jo, po që ata bëjnë 220, ata marrin 100.000, sepse faktikisht kjo po ndodh. Më mirë, po këtë 220.000 lekë të vjetra, paga minimale, dhe punëtorët marrin dorë 100.000 lekë. Më mirë, bëje 110, bëje 150, po ti marrë 150. Është diskutimi i... Pra, kjo është, jo, RF... Jo, paga minimale do është diskutim tjetër, po. Dhe faktikisht, ne kemi pagën minimale, kjo është dhe... Sugjerimi i FMR-s, kemi pagën minimale që ka shërbyrë si një barierë për rapë krimin e vendeve të reja të punës. Nuk është problemi të ulet paga minimale. Problemi është paga minimale... Më fajë, është me ulta në rajon, apo gjithës? Nuk është e thëmë. Është më ulta, Shqipëria është paga minimale më ulet në rajon. Jo, ta ulim akoma, thotë që ta bëjmë. Nuk është më ulta në rajon. Ka vende që ka vende akoma për ta ulur, por paga minimale mund të aplikohet i pak sektoriale, siç e kanë vende, mund të aplikohet i pak e diversifikuar territoriale, siç e kanë shumë vende. Dhe Gjermania dhe Austria pse kanë papunësinë shumë të ulët? A Gjermania, okay. Tu do. Jo, pse kanë papunësinë shumë të ulët? Kanë shumë të ulët sepse një nga politikat është politika e pagës, dhe politika sektoriale e pagës minimale. Nuk ka pagë minimale ligjore, por caktohet e dy. Mund të me manovra brenda sistemit, përpozoj manovra me kontratat e punës dhe me orarin e punës. Dhe e treta, pra rruga e tretë do të jetë, dhe këtu vim të strategjia, mbështetja, nxitja e programeve publike për hapjen e vendeve të reja të punës, dhe strategjia është fokusuar kryesisht në rrugën e fundit që përmenda. Pse? Sepse edhe në strategji, po ta shikosh me vëmendje, thuhet që hapja e vendeve të punës nuk është një situatë, një proces, një produkt edhe i zhvillimit ekonomik, por edhe i sensibilitetit dhe i politikave do të bëhen nga sipërmarrja private. Dhe prandaj burimet për hapjen e vendeve të punës nuk mund të kërkohen në buxhet, pra dhe nuk mund të matet, pra ai 4 miliardë që i famshëm që do duhet për të hapur 300.000 vende pune, pra nuk është se do të jetë është vetëm buxheti i shtetit, por burimet për hapjen e vendeve të punës janë është sipërmarrje private, janë kredi, janë mbështetje nga sistemi bankar. Jemi drejt fundit faktikisht, pra i kuptoj mjaft qartë. Të sjellë vetëm këtë punën e pagës minimale për rajonet, është e vërtetë që në Gjermani e kemë lande. Po landet janë sa 2 Shqipëri, 3 Shqipëri. Imaginohet të ndërtojmë ne me një pagë minimale ndryshe për në Shkodër dhe ngjyshëm për në Durrës. Ve mund ta ndërtojmë sepse gjeografikisht ne po ndryshojmë sepse një skem që s'ka një supermarket që investon në Gramsh. Ku janë të gjitha gratë e Gramshit, për shembull, si një qytet tjetër të papunë, dhe një që investon në Tiranë, pra mund të ketë iniciativa më të mëdha që mbulon si thua çdo papunësi në qytet. Nuk është një iniciativë të tillë gjë, pra ju jeni nuk është iniciativë, unë s'po flas për iniciativë, do të them. Ajo që po them unë është paga minimale sektoriale, nuk është shpikë jona. E kanë shmjedh vende, kanë vende vende të jashtme. Pse mos të hiqet fare? Pse mos të hiqet fare? Pse mos të hiqet fare, po ta bësh me ta manovrosh. Ka vende që dhe kanë hequr. Ta dyshim. Por nuk po them, nuk mund të kalojmë nga një sepse paga vendosja e pagës minimale është jarritje sindikaliste dhe nuk është e vështirë të thesh mbrapa. Por në një kohë që nuk mund mos e heqim reforma gjëra me ato mund ta ketë apo që se ti do del që është me fitim ti bën nëse le ta bëjnë ata unë mendoj që fleksibiliteti në pagat minimale dhe diversifikimi i pagave minimale mund të jetë një rrugë për nxitjen e hapjes së vendeve të reja të punës dhe kam parasysh në këtë nuk është thjesht një konkluzion ime por edhe një pjesë e industrive dhe e grupeve të interesit, qeverisit i ka kërkuar. Për shumën fasonën ka kërkuar ngrirjen për 4 vjet të pagës minimale. Këtë ka... Ajo që mund kemi të... Ka se imi drejtë fundit, po. Pra ne po them që manovrat në sistemin e pagës... E kuptova, është diçka pozitivi. Përveç kësaj, do më zhë një incentiv. Që të këthejmi në pozitivitetin e strategjisë. Mundet që në planin e veprimi që të kishe, të fillohet për pjeket e para. Ky vit natyrisht mund të mos ishte një vit i cili mund të lejonte ty ndërtimin e një skeme të punonjësve të shërbimeve të punësimit me numër të rritur. Natyrisht është viti i parë i jodi, por mund të parashikohej që dikur në vitin e dytë, në vitin e tretë të rritet sepse bara me 700 veta, ti sikur të jesh në një treg abundant vendesh pune, ti prapë se prapë
nuk arrin dot që të kesh kontaktet përkatëse me bizneset që të fillosh e të kryosh të tila marrëdhënie mira. Duhet shtuar numri i tyre. Dhe mund ta fillosh atë pjesë. Për sa i përket vetë ministrisë po flas. Është njëra nga skemat me të cilat ti mund ta ndërtosh dhe mund ta ken parasysh këtë gjë. Unë nuk e kam idenë, por plan veprimi nuk ka. Plan veprimi ka dhe unë do ta eksponoj këtë atë. Po ti kujton se unë kam një aset të madh, por gjithsesi ka. Ajo që di është që ministria e zhvillimit ekonomik, bashkëpunimi me Ministrinë e Mirëqenies janë në një dialog të vazhdueshëm me industrinë, sidomos me industrinë e fasonëve, për të rënë dakord për dhe fronto që përmenda për manovrat të sistemit të tregut të punës për të nxitur. Argumenti juaj i fortë që u bë mjaft i qartë është që paga minimale duhet parë në rajonet dhe nuk mund të kemi të njëjtën pagë minimale në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Zoti Baraba, faleminderit. Faleminderit që ishte në studio pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Zoti Kasios Ulka, ekspert i çështjeve të punësimit, faleminderit për mot ftesën. Faleminderit. Atëherë ka ndryshuar shumë debati nga era fundit që ishte në studio, nëse ishte numri pa punëve 1 milion apo jo, tani po shkojmë drejt si ti që jemi vende pune, sado që ti numri pa punëve. Po se ndalova. Faleminderit. Zoj zotrin, faleminderit që ndoqët emisionin në orë ekonomi, shihim të premte në ashme të një orë në orë 22. Natë në mirë.